Ale për shëndetje dhe kënaqësi. Bravo. Zoti Pula, kemi parasysh atë çfarë ka pasuar tryezën e dialogut të 14 shkurtit, një tryezë që nuk prodhoi asgjë, po nga ajo çfarë po shohim, duket se pritshmëritë në përgjithësi e kanë fjalën këtu për jo faktorët që ishin brenda asaj tryeze, kanë qenë të tilla, nuk është se pritej shumë nga kjo. Megjithatë, kemi parasysh të gjithë sulmin, deklaratat që janë drejtuar qeverisë së Kosovës lidhur me atë çfarë ka ndodhur. Si ke parë këto zhvillime të fundit, veçanërisht në 24 orëve të fundit, reagimi nga SHBA, reagimi nga BE-ja, po sigurisht në qendër kanë qenë akuzat që zoti Kurti ka drejtuar Miroslav Lajçak dhe Josep Borrell. Kove të fundit, si pas madje të astrologët të caktonin edhe horoskopin si periud fatkeqe për Kosovën, për faktin se kemi pas të bëjmë me persona zyrtar të ngarkuar lidhur me procesin e dialogimit Kosovë-Serbi, të cilët fillimisht ata vetë nuk e kanë njohur shtetësinë e Kosovës, që të dy, si Borrell, si Lajçak, kanë qenë kundër shtetësisë së Kosovës, madje edhe kanë votuar kundër antarësimeve në organizatat kombëtare, dhe po e them këtë si një periudhë fatkeqe për Kosovën, marë parasysh edhe shumë faktorë të tjerë dhe arsye natyrisht të qëndrueshme, dhe çasja atyre kundrejt palëve ka krijuar dyshime tashmë prej kohësh për mbi pahanshmërinë e tyre. Dhe në këtë kuptim, ata sikur i kanë dhënë më tepër kohje qëllimeve dhe pretendimeve të Serbisë, se sa gjetjes e një zgjidhje e cila do krijonte një situat letemi e favorshme për dy palet, edhe pse asnjëherë nuk ka të favorshme, sepse për Kosovën në vazhdimësi janë kërkuar koncesionen, janë bërë trysni, madje edhe jemi mashtruar banin me procesin e demarkacionit me banin e zi, premtimet ose procesin bi liberalizimin e viza, premtimet, e kështu me radhë. Pra, ne në vazhdimësi kemi qenë adres edhe kërkesave për eksperimente, edhe adres për mashtrime, edhe adres për trysni. Pra, e gjithë rjedha e ditës e 14 shtatorit është se rezultat i shumë veprimeve, i shumë gjarjeve për një kohë të gjatë, dhe natyrisht deklarimet e tyre ditëve të fundit, po themi të paktën nga e premta deri më sot që po flasim, janë deklarimet të cilat u japin deklarativisht mbështetje emisarve, sepse e din fare mirë që po këta emisar, po këta të ngarkuar, nuk është se u a kanë zbarë fytyrën vendeve antarët unionit. Pra nuk mund të pranohet hapur, thoni ju, që ata kanë, po veprojnë gabim ose kanë vepruar gabim. Nuk është se nuk kuptohet që mënyra se si ata po veprojnë thënë këta, por thjesht po ka një përpjekje diplomatike për të mos e pranuar këtë publikisht, nuk ka se si të pranohet publikisht. Është kështu? Absolutisht. Atyre, madje, u është krijuar përshtypja besaj, pavarësisht faktit që në mënyrë publike nuk e thonë, sepse edhe nuk mund të thonë, për shumë arsye, natyrisht, sepse më pasaj do të shpërfaqeshin shumë të padrejti në raport me këtë proces, por faktit që kanë vendosë, le themi, afate kohore të ngutshme, duke përcaktuar afate sikur fundi i vitit. Këtë regon edhe një ngutilë të temi, ose përpjekje për të ngutur, për ta përmbyllur, për aqë sa do munden, në veçanti me kërkesën eksplicite për asociacionin, sepse juve e dini fare mirë që në majtë të vitit arsëm do të kemi zgjedhje, brenda fshetë antarë të unë. Po, mund të ndalem pak tu, që t'ju nga smoj pak të kjo, që t'jap një argument tjetër? Sa ma parë që është e mundur. Po, mund t'jetë kjo ngutje, edhe një dëshirë, një mënyrë.